Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15:00 në RTK. Dy persona ka vdekur dhe dy fëmijë kanë mbetur të lënduar në një aksident që ka ndodhur rreth orës 5 të mëngjesit të sotëm në magistralën Podujev, Prishtinë, saktësisht në fshatin Siboc. Aksidenti ka ndodhur mes një autobusi dhe një veture. Policia konfirmon se si pasojë e aksidentit lëndime të rënda trupore ka pësuar 4 persona, ku si pasojë një gruaja moshës 35 vjeç dhe një burri moshës 36 vjeç kanë ndërruar jetë, ndërsa dy fëmijë të lënduar janë dërguar për tretman mjekësor. Ushtarë të rinj janë shtuar forcës së sigurisë së Kosovës. Ceremonia e betimit u zhvillua në komandën e doktrinës dhe stërvitjes në Ferizaj, ku të pranishëm ishin ushtarak dhe zyrtarë të qeverisë së Kosovës. Ministri i Mbrojtjes Armen Mehaj tha se rruga e suksesit për FSK-n është e pamundur pa aleatët e Kosovës, siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO. Vizioni, misioni dhe amaneti ynë është antarësimi i Kosovës në NATO, ka thënë ministri Mehaj. Kuvendi është mbledhur sot sërish në seancë plenare për të vazhduar me 12 pikat e mbetura. Është shtyr për seancën e radhës shqyrtimi i dyti projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për financimin e subjekteve politike. Kuvendi Kosovës nuk e ka miratuar projekt ligjin për rregullimin e çmimit të produkteve medicinale të propozuar nga Partia Demokratike e Kosovës. Arsyetimi i deputetëve të shumicës parlamentare ka qenë që një projekt ligji tillë, por i përgatitur nga qeveria e Kosovës, do të vinë në kuvend në vjeshtën e këtij viti. Ndërsa nga opozita është kërkuar që një nismë tillë të miratohet, me sipas tyre do të ndalte abuzimet në tregun e barnave. Ndërkohë për sot është parapara dhe debati parlamentar në lidhje me mos liberalizimin e vizave nga BE-ja për Kosovën. Në renditë është votimi i propozim rezolutës për adresimin e rritjes së çmimeve. Ndjekim në vazhdim deklaratat lidhur me projekt ligji për çmimet e produkteve medicinale. Projekt ligji për çmimin e barnave është kambaru, është i krym, është jashtëzakonisht i mirë, edhe ju keni me pas shansen me ndoshta me shtu diçka, ndoshta me hek diçka, po sigurisht do ta keni shansen që ta bëjmë edhe më të mirë, ta bëjmë ligjin më të mirë. Unë po pajtohem me të gjithë juve se ne duhet të kemi ligj. Se ne jemi vetëm Belorusia dhe ne nuk kemi ligje për këtë, këtë do ta bëjmë. Edhe këtë do ta rrezojmë ne seancën vjeshtore të Kuvendit të Kosovës. Pse nuk e rregulluat për dy dekada çështjen e çmimit të barnave dhe pajisjeve dhe produkte medicinore? Pranojeni që nuk e kishit qëllim. As tash nuk e keni qëllim. Rregullimin e çmimit të barnave për qytetarët dhe në interes të qytetarëve. Por keni qëllim për shtatjen e tyre për interesat kompanive dhe zinxhirëve ku ju keni hise. Nëse vërtet doni të reflektoni e të shërbeni vendit me diçka produktive, atëherë propozoni diçka që ne nuk e kemi në agjendë. Dhe kështu bëheni edhe kreativ, edhe konstruktiv. Ky projekt ligj është për me ndalë abuzimet edhe keqpërdorimet në sektorin e farmacisë, edhe tregtinë me barnat. Unë vjen shumë keq kur vrejtjet për këtë projekt ligj vijnë prej punonjësve të kompanive farmaceutike. Edhe kjo tregon që kjo e sqaron më mirë pse vetvendosja është kundër këtij projekti ligji. Kjo çështje duhet ta merr një verdikt sa më shpejt në mbrojtjen e qytetarit dhe të pacientit ton. Neve përkrahim si të tillë, do ta japim kontributin nëse merr votën e cila do duhet ta merrte. Janë edhe dy muaj të tjerë që të gjithë ata të cilët kanë qëllimin që të ndihmojnë qytetarit, mund t'japin propozime, mund t'japin ide, mund të ndryshojnë në mas të madhe të konsiderushme ligjin e propozuar dhe mos shkojmë duke e shtyar në tërsi. Është një iniciativë e cila duhet me u pa përtej një gjykimi të ngusht të cilin e ka qeveria dhe shumica në këtë kohë. Në qovë se eshe një kështë në ngusht, atëre kemi me arë në një pozitë kur se cilin tem, se cilin ligjë do të ashojmë ngusht. Dhe mendoj që kjo e qënë në një blokad kuvendin e Kosovës. Për këtë arsye eftoj lëvizjen vendendosi që të miratoj nismen legislative të Partisë Demokratike, e cila kërkon
regulim dhe shumica e neneve të parashtruara këtu janë në vit të plot me diskutimet që u tha, ndërsa komentet dhe çështjet që u ngritën gjatë diskutimeve të inkorporohen në lezën e dytë. Por ndryshe, ju them, në shtator shkojmë në blokadë, për shkak se si opozit, pastaj do të kemi na pozicionin tonë opozitar. Menaxhiri i Bankës Botërore për Kosovën Massimiliano Paluçi ka përgëzuar deputetët e Kuvendit të Kosovës për ratifikimin e marrëveshjes financiare me Bankën Botërore për financimin e politikave zhvillimore për financa publike dhe rritje të qëndrueshme, nga e cila do të përfitojë populli dhe ekonomia e Kosovës. Ky financim në vlerë prej 50.6 milion euro, sipas tij do të mbështesë reformat e Kosovës drejt përmirësimit të transparencës fiskale, zhvillimit të sektorit privat dhe rritjes së qëndrueshmërisë mjedisore. Vazhdojmë tutje me informacionet të tjera të ditës nga hëna shtetasit të Serbis që do të hyrë në Kosovë dhe të pajisën me një dokument hyrje dalje. Me anë të një njoftimi, Qeveria e Kosovës ka për të ditur se çdo person që paraqitet për kalim të kufirit shtetror të Republikës e Kosovës me dokument identifikimi personal të lëshuar nga autoritetet të Serbis do të pajisët me dokument hyrje dalje. Ambasadori Amerikan në Kosovë, Jeff Hovenier, deklaroi se respekti për trashëgiminë fetare dhe kulturore është një ideal që çmohet në çdo demokraci moderne dhe multietnike. Sot isha i nderuar në kremtimin e vitit të ri islamik me myftiun Tërnava në xhamin e madhe dhe diskutimin e mënyrave të garantimit që çdo kosovar të praktikoj besimin pa diskriminim, ka shkruar ambasadori Hovenier në Twitter. Nga 3.702 teste, 1.480 persona ka rezultuar pozitiv me COVID-19 në 24 orët e fundit. Sipas ministrisë, në 24 orët e fundit nuk është regjistruar asnjë rast i vdekjes, ndërkaq numri i rasteve aktive me COVID-19 ka arritur në 10.684 raste. Punëtorët e pastrimit dhe sigurimit të institucioneve publike shëndetësore kanë protestuar ndaj mos përfshirjes në shtesat prej 10% nga paga bazë. Kjo pako është aprovuar ditë më parë nga Qeveria e Kosovës për mjekët dhe infermierët, por nuk janë përfshirë kategoria e sigurimit dhe pastrimit. Kryetari i sindikatës së punëtorëve të sektorit privat, Jusuf Azemi, i bëri thirrje qeverisë që të përgjigjen ndaj kërkesave të tyre, në të kundërtën ai paralajmëroi radikalizim të masave. Për 30 minuta, punëtorët e pastrimit dhe ata të sigurimit të qendrës klinike universitare protestuan sot para drejturisë, ku kërkuan që edhe ata të jenë pjesë e pagesës shtesë prej 10% të pagës bazë. Ata thanë se kjo mos përfshirje nga ana e qeverisë është diskriminuese. Se cili punëtori sigurimit për çdo klinik është e ka mundësinë e infektimit të kalu pacientat me COVID aty, edhe kështu që kemi dalë për çata, kemi dalë në këtë protestë dhe do të vazhdojmë protestën tutje, me qenë se nuk kemë arsye pse mund danën nga kjo shtetë. Jena anashkalu gjithmonë, nuk përfshimi, dhe me tonë këta njerë që jenë përgjes për këtë punë që nuk përzbatojnë, pa na qitë në këtë dzet me protestu, dhe me tonë këta kanë shkej ligjën me dy komptë, le të jenë të vedishëm, le të adinë se nuk nalëme me kaqë. Le ta marrë një herë për gjithmonë seriozisht këtë punë, se nuk është hajgare me shtyllën e klinikës. Shtylla kryesore e klinikave janë këta punëtorë që pishin në sad. Ndërsa kryetari i sindikatës së sektorit privat, Jusuf Azemi, tha se në këtë rast qeveria e vendit është në kundërshtim me vendimin e vet, sepse staf mbështetës janë punëtorët të sigurimit dhe ata të pastrimit. Fakti që këta nuk ulen të bisedojnë dhe të analizojnë mirë që çka do të thonë ky vendim që po e tham trop. Këtë vendim nuk e kanë bo as okupatorin vitet 90-99. Këta janë njerëz të çmueshëm, gjithkundën botë e du të çmuen edhe tek ne. Ne si sindikat e kemi bërë dhe du të bëjmë maksimumin dhe kjo qeveri, jo për hirë tonin, për hirë të ligjit nuk ka çare pa i pagu këta punëtor, sepse për ndryshe ne për një kohë shumë shkurt do të shrojmë masat dhe do të radikalizojmë. Azemi tha se sindikata e punëtorëve të sektorit privat ka paditur qeverinë në gjykatën themelore, ku sipas tyre gjatë këtij viti ndaj punëtorëve të sigurimit dhe pastrimit është në borx prej 1 milion euro. Kjo protestë u përkra edhe nga shoqata sindikale e punëtorëve shëndetësor në QKUK. Gjykata themelore në Prishtinë ka njoftuar se ja ka caktuar masën e paraburgimit prej një muaji të pandehurit HM, i cili dyshohet për sulm seksual ndaj një 60-vjeçare në Prishtinë. Me rastin e caktimit të paraburgimit, gjykata ka marrë parasysh peshën e rënd të veprës penale.
Rusia ka kryer sulme vdekjeprurëse në të gjithë Ukrainën, ndërsa Kijevi ka shtuar përpjekjet për të rimuar rajonin e pushtuar jugor të Khersonit. Pes persone e vrarë dhe mbi 25 janë plagosur ku raketat goditën qytetin qëndror të Kroptovnitski kam për të ditur burime zyrtare të Ukrainës. Rajonet veriore dhe jugore të Ukrainës u goditën gjithashtu. Kjo vjen pasi Ukraina po përpiqet të izoloj trupat ruse në jug të vendit. Një urkyqe në qytetin Kherson është jashtë funksionit pasi forcat ukrainase e goditën atë me raketa me rreze të gjatë veprimi të furnizuara nga SBA. Kjo e bën të pamundur për Rusin ndërgimin e dislokimeve dhe armatimit. Zyrtarët e mbrojtjes në Mbretërinë e Bashkuar kanë thënë se i vetmi qytet Ukrainas i kapur që nga fillimi i pushtimit rus, tani është praktikisht i shkëputur nga territoret e tjera të okupuara. Megjithatë, ushtria Ukrainas e ka paralajmëruar se Moska tani po ridislokon forcat e saj nga Ukraina lindore për të mbrojtur rajonin Kherson. Kontrolli mbi Kherson është i rëndësishëm për Rusin, pasi ofron një korridor toksor për në Krimi, nga dishullin jugor të Ukrainës i aneksuar nga Kremlini. Në zhvillime tjera, SBA Kanadaja dhe 36 vende evropiane thanë se po krijonin një mision ekspertësh për të rishikuar situatën e të drejtave të njeriut brenda Rusisë, e cila sipas tyre është përketësuar që nga fillimi i pushtimit. Duke vepruar përmes Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, kombët akuzojnë Moskën për shtimin e shtypjes së zërave kundërshtues brenda vendit. Në një deklaratë, grupi shprehu gjithashtu shqetësimin për raportet e torturave në qendrat e paraburgimit. Si një antar afatgjatje ose OSBE-s, Rusia ka rënë dakord më parë të respektojë angazhimet ndaj të drejtave të njeriut dhe parimeve të tjera demokratike. Të paktën 8 persona kanë vdekur si pasojë përmbytjeve në shtetin Kentucky në SBA. Guvernatori i këtij shteti ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme, ndërsa në veprim është vënë edhe garda kombëtare. Autoritetet kanë thënë se numri i viktimave mund të rritet. Të paktën 8 persona kanë humbur jetën nga përmbytjet që preken pjesën lindore të shtetit Kentucky në SBA. Qindra shtëpi janë shkatruar, ndërsa ekipet e shpëtimit po punojnë pandërprer për të mbërritur në zonat që janë më në nevoj në kohën kur stuhia e shiu po vazhdon. Zyrtarët kanë thënë se numri i viktimave me gjas mund të rritet. Rritja e nivelit të ujit ka bërë që të shkatruhen edhe ura, të shkaktohen telashe në sistemin energetik, qytetarët i ka detyruar që të ngjiten në kulmet e shtëpive të tyre, ndërsa shtëpit dhe automjetet e disa familjeve janë marrë nga uji. Guvernatori Andy Beshear ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme, ndërsa në një konferencë për shtyp ka thënë se vendi po përballet me një nga ngjarjet më të rënda dhe më shkatërruese të përmbytjeve në historinë e shtetit. Në Kentucky është vënë në veprim edhe garda kombëtare. Meteorologët kanë parashikuar se shiu do të vazhdon të bjerë edhe ditën e premte, që do ta vështirëson edhe më shumë situatën. Ishte kjo e të rapor këtë edicion të lajme, vi falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim.